e çremin dhe halimin. Radio on the on in a van te janta El van a janta FM stereo Radio on the on in a van te janta El van a janta me kam te gata Se të prend si shpata FM stereo Radio on the on mund na te gjoni dhe në internet për mes Vu-vu-vu-pik-tak-tak-tak, u shëndel, baba dimin e fenel Oj, ti grua ke gatu, me kap shkomin, ta thilomin, me kap sa kisi pikën Dom, ra, da, di, di, dom, ra, da, da, di, di, dom, ra, da, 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 di, di, dom, ra, da, di, di, dom Kur se neve mund t'na gjeni të rrethi madh, të rrethi vogël, të rrethi mesëm, të rrethi gishti, të rrethi pitës dhe të shumë rrumëllak dhe rrumëleq të tjerë Dan-ra-da-di-di-dam, Use në studion të fiku me dy të fiqet Dan-ra-da-di-di-dam Pra na jem tre të fiqet Edhe unë të fiki Dan-ra-da-di-di-dam, ra-da-di-di-di-dam Ate shkoj morimin e po që nga ka orë për sonte Vjerra tezes që ka hongër qani lezes ditën e marteses Dhe vjerra me vjerranin e me vlonë e tyre harami E me djallin e ty në Tarzanin, e me nipin Quranin, e që ja bojnë like në Facebook Destanit, jurojnë të zaku të tyre pjelljen e lopës e ti, që ka majt me mzatë të zi, e që gjendet për vizit në Austri, me urimin. Nuk jam kaftor që nëze kur është tëpë, për të dëvjera që është dash në horoskop. Nëri marrin pjesë, pare fisi, kikikiriki fisi, qipsi fisi, mzati të zëki, kapaki, lepaki, agregati, butalalaku, kalapi, bashkaloku, kalablaku, laki, se lezenia me tëllët e nëndjen. Si dhe motrat lëkumja, kumja, kuna, tunja, munja, lunja, lumja, si dhe afërdita për të rinë e fshatë, Në këtë ri morë pjesë kënga O zabëk zabëku i bërë O zabëk zabëku i bërë dhe O fofa man O zabëk zabëku i bërë dhe O fofa man I ma bugran një ma halë O fofa man, jema bugra nërë mahalë, O fofa man. Oj zemrush, moj taklush, Syrin si kur rosh. Moj zemrush, moj taklush, Syrin si kur rosh. Në ka dollë nusja e mjore O faman aman Në ka dollë nusja e mjore O faman aman Fërha qoftoj në qëmë i pise O fo faman Fërha qoftoj në Shigoni e gjoni gjutë për bashkë, haj faqi për haj edhe ju E moj i zemërosh, moj i takërosh, syri si kur rosh Moj i zemërosh, moj i takërosh, syri si kur rosh Tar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 
Urimet dhe përshëndetjet e juaja. Radio Odeonin e Val të Vogla Floriani Vogel FM Stena. Vazhdoj me urimin e radhës. Gjyshja Gjyla me gjyshin Gjilanin nga Gjilani. E me djalin e vllau Qyçanin, e me tezakun Hajvanin, e me nipen e vogël Cuklanin, e me djalin e agjes Jarganin, që e këqyrin veç Vandamin, e që i mshojnë ditë e natë sulles e tupanit, ju urojnë babës e shokut e djalit e migjes e vllaut prej babe, ju urojnë kandidatit e dajes e halës Tinas, zgjedhjen asamble komunale që ka kandidu për hatër të dajve. Me porosin, atë sa kalule e gjithë bota, të gjoft e gjatë jeta dhe gjithmonë vjallësh vota. Urimit i kapën dhe ju flungën dorë për dore për me bleja kollore. Votat për kryetar, votat për budal, votat për magar. Veshgusit e PDK-s, veshgusit e LDK-s, veshgusit e AK-s, veshgusit e AKR-s, komisionerët, pionerët, pensionerët, si dhe djemë të halës. Votimin, bi votimin, numrimin, bi më numrimi, anulimin, bi anulimin, manipulimin, bi manipulimin. Flet votimi, hajdini, qërkimi, tasimi, kasimi, simi, imi, nimi, madhon, si dhe mbar farefisi votav që në gjende në banim të përkoshum në keqëzë. Këtorim e për cil kënga do të vazhdoj me doktor Naimin. Qysh në kohën e rinis, për ti dal për bal mihris, zgjodhe armën më të fortë, zgjodhe fakultetin e mjekësis. Qysh në kohën e rinis, për ti dal për bal mihris, zgjodhe armën më të fortë, zgjodhe shkollën e mjekësis. Vendin ton para ta qojmë, me Odeonin do të fitojmë, se na këtu e ke na gëzimin, do të vazhdojmë doktor Naimin. Me vendin ton para ta qojmë, me Odeonin do të fitojmë, se na këtu e ke na gëzimin, do të vazhdojmë doktor Naimin. E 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 do të vazhdojmë. Vazhdojmë! Urimet dhe përshëndetjet e juaja! Radio Odeoni, Odeoni, Odeoni! Vazdoj me urimin e radhës! Vazdoj me urimin e radhës! Ingja Seleme që ka thy kamen të hynë pleme, që nuk, kur nuk janë vot e bleme, po i donë vot e katunit që a fërgon zënunit, që i hanë për kaftjall e ka me shku me predru në malë se i vynë për mikall. E uron djalit të mocës e vlaut të tezës e kusherines që ja kanë përvlu rëkurën e shpines, e që ka përvlu djali i minës që ja ka thyrë dhe një kapak të vitrines, i uron mbushjen e bocës e plinit që i vynë për stin të dimnit. Me urimin e di që me unëzeh me shparet është shumë ma mirë, po me unëzeh me bost plinit për na qëtë shumë ma lirë. Me urim morin pjesë një familje nga Kina, Qung Qaj, Gung Gaj, Zing Gaj, Fing Gaj, si dhe Gjiki Qeni, Gjiki Kudra, Gjiki Bubi. Pas taj vjen Gjetlia, Bruslia, Nuhia, Sunshaj, Shangaj dhe Nagjia me burt halës. Këtë të rime për cjellë kënga, po të bëj be po shpërëndin. E po të bëj be po...
se mjësi e i për në rrën. Ta kam njot mo. O, ti që mje si. Të kam njët mo. Bukurinë ti që mje si molan. Që tash dalin, dalin për në gjere, si rini kur ta pas, gjën ka i dobra kia manda manë, më së në të pas. Gjën do dalin për në gjere, si rini kur ta pas, Çovu, një kap shtjell shiritin. Dhe gjusë të ndërruar të radio Odeonit, dal ka dal, po jafromi fundit urime dhe përshëndetje. Urime dhe përshëndetje të juja mu të adërgoni në qendrën klinikë universitare, mu të na i dërgoni të doja i madhë, të doja i vogël, mu të na i dërgoni në spital, në stacionin nëmër 4 të policisë. Dhe gjusë të ndërruar të radio Odeonit në këto momente, në këto momente, do të na përcjeni këngë shumë e bukur, la la vigja, la la va. Në mos o gotni, mos o gotni. La la vigja, la la va, la la va. A la va? La la vigi va? Vigia, vigia va, va, vigi vi. Va la va, va la va, va, va. Vigi vi. A vigi? La vili vila, la picha. Va. Vaja, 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 vaja,